Na ndan vetëm një ditë larg nga festa e Krishtlindjes. Në prag të kësaj feste kaq të rëndësishme për besimtarët e krishterë, ndodhemi në katedralin Shën Shtefi në Shkodër për të parë atmosferën që sjell festa e Krishtlindjes. Me ne do të jetë dhe famulltari i Shkodrës Don Blaž Pala, i cili do të na tregojë për simbolikën e kësaj feste dhe për Beklehemin. Tashmë mund të themi se gjendemi në mrenësinë e atmosferës e Krishtlindjes. Për ne e përban një ndër festat kryesore të besimit tonë në Zotin. Bëhet fjalë për mishërimin e Jezu Krishtit. Dhe më thanë, Zoti zbret në natyren tonë njërzore, merë ato për masat, sepse dëshiron me na konsideru si të barabartë. Dhe në fakt, edhe gjatë historisë e zbulimit, Zoti, kur komunikon me poplin Izraelit, e konsideron gjithmonë si një palë të barabartë. Dhe pedagogia që zgjedh është pikrisht ajo mishërimit për me tregu se dëshiron të përmushin çdo gjë në favor të njerëzit, të rimkamjes së tij. Për ne përban një ndër misteret themelore të besimit tonë në Zot dhe është gëzim i madh, prandaj edhe e kremtojmë në mënyrën më të mundshme të solemne. Një nga simbolikat më domethënse të fesës së Krishtlindjes është Betlehemi, që në katedralin Shën Shtefi është kthyer në një traditë dhe vendosja e tij në mënyrë rrethore ka një simbolik të veçantë për të cilën flet famulltari Palaj. Betlehemi është diçka e thjeshtë, por simbolika e tij nxjerr në pa momentin historik të asaj kohe e njëkusisht shprehë domethënien e çdo kohe tjetër, sepse Zoti kur vjen praktikisht parazitash për ato situatat e thjeshta jetë dhe kërkon rimkamjen e çdo gjaje. Kur flitet për një rimkamje parazitash shpirtënore dhe duke filluar nga ato të cilët janë më të veslit. Këto pasnesh është Betlehemi. Praktikisht është viti i dytë që e bëjmë në formë rrethore për me vënë dukje se është një ngjarje e cila përfshin marr globin tokësor i cili është i rrumbullakt. Ndërkohë mesha tradicionale lindjes së Krishtit nuk do zhvillohet në mesnat, por në orën 22, kjo për shkak të masave kufizuese. Aktivitetit i kemi të ndara në dy grupe dhe pse në shumë gjëra konkordojnë. Jemi dy meshtarë së bashku me Dom Gasprin. Unë jam më shumë i dhanun për të përkujdes për anën shpirtënore. Kemi tashmë 4 javë që nëpërmjet liturgjive të ndryshme, nëpërmjet meshës, nëpërmjet rrëfimeve, nëpërmjet nënditëve përgatitore për festën e Krishtlindjes, po kërkojmë nëpërmjet katedrales me ofru këtë suport shpirtënor. Dom Gasprin merret më shumë me tritë dhe aktivitetet e tija kërkojnë me gjallëru kryesisht çdo gjë që shihni është merite e trive. Përgatitna për natën e këshnedhave, mesha do të jetë në orën 10, nërsa të shtunën e festës e këshnedhave, mesh do të jenë si çdo ditë diele, në orën 7:30, në orën 10 dhe në orën 5 pasdite, do të pasojë diela, ku këtë vit tashmë shpresojmë që të bëhet një traditë për familjen tonë, do të jetë edhe dreka për të varfnit, së bashku edhe me arxhipeshvin të kësalla e Kuliqit. Famulltari Don Blaž Palaj nëpërmjet Star Plus për cilë mesazh në këtyre Krishtlindjeve. Krishti parazitash vjen për me rikthyer edhe një herë këtë gjallëni shpirtënore, ashtu siç bani në shpellën e Betlehemit. Uroj që mos të humin kur shpresën të Krishti. Ai nuk zhgënjen kur. Fakti që vjen si dritë me rrsu shpellën e Betlehemit, besoj se praninë e tij, forcën që i boron e rrjedh nga ai, nuk ja mohon kur asnjë ekzistencë njerëzore. Krishti nuk vjen për disa, nuk vjen vetëm për një kohë, por vjen për të gjithë dhe në çdo kohë. Dash Zoti që çdo kush të paktën në shpirt të jetë inkurajuar i gëzuar në Zotin dhe mrapa kur njeriu nin atë praninë e Zotit e gëzimin e tij, patjetër që kjo gjë pasqyrohet edhe në atë entuziazmin e jetës përditshme. Edhe unë gjej rastin t'i uroj të gjithë shqiptarëve gëzuar Krishtlindjen dhe vitin e ri. Për Star Plus, Ketjola Gështenja.